posso fazer isto aqui na Coitana Basquice, na quadra da Comissão de Pamboia de Sevilha e o que lhe faz é vendimento de estrelas. Acho uma perspectiva, no caso, este Pasconimi já mudou de vida a vida, se o Mendoza nunca é chicone, pois não te mira, né? Para valer situado, é cotidiano, pronto. Është shumë ndryshe klima bashkëpunimit dhe a dallohet kjo në rezultatet në terren nga që keni thënë? Atë pres ta thoni ju në fakt, pra klimën e bashkëpunimit, vendimarrjet e përbashkëta dhe takimin që kemi pasur që nuk mund të komentoj kur sesion për nivelet e përvlerësimet, analizën e me punë dhe do të punojmë edhe do shpresojmë shumë që sa më shpejt të kthehemi në normalitetin të situatës në. Po megjithatë do kisha një thirrje domosdoshmë shumë të sinqert për gjithë ju, edhe kuptoj dhe vlerësoj punën tuaj në terren. Ja, në kohë me shi edhe sido që tjetë kohë, ju jeni në terren për transmetuar këtë dhe pa dyshim ju mund të jeni vërtet partnerët tanë kryesor në përpjekjet tona për të ndryshuar, për të bërë sado që ne mundemi, për të ndërgjegjësuar. Sado që ne punojmë, sado që vendime mund të merrem, nëse ju së bashku me qytetarët, së bashku me aktorët të mundshëm, nuk në ndimoni që të kemi nivelin e duhur të ndërgjegjësimit në respektimin e gjitha masave që ne edhe ekspertët thonë, atëherë do ishte edhe puna jonë do ishte pak më e vështirë. A ju shqetëson pjesa që vatrat më të nxehta janë tek KNSH-ja, tek spitali, në zona akute të themi, që mund të paralizojnë edhe sistemin e rendit, por edhe atë mjekësor? Fakti që Shkoda vazhdon të jetë, edhe të jetë raste, vazhdon të jetë vatra e dytë. Tani vatra do të jemi shumë kujdes me vatrat ku janë, ato duhet ta thonë mjekët, duhet ta thonë profesionistët, nuk mund ta themi ne. Nuk po flasin mjekët dhe profesionistët në Shkodër. Shiko, ka një dallim mes para një ato, po sigurisht ato duhet punojnë. Dhe patjetër dhe për hir transparentë dhe do komunikojnë me ju dhe patjetër ato e din shumë mirë dhe protokollet dhe ligjet fuqi dhe çfarë thon. Por duhet të bëjmë dallim, të jemi të kujdesshëm në etiketime ose mos ngatrojmë konceptet mes vatrës dhe një personi të infektuar ose të dyshuar. Pra, jemi shumë kujdesshëm për hir të asaj që unë ju thash, që ne gjithë bashkë jemi në një trup të vetëm për të ndërgjegjësuar qytetarët dhe kjo është në fundit ajo që do garantonte suksesin e plot të përballimit të situatës. Bashkia dhe institucioni prefektit janë një linjë pranë këtë rast? Besoj që edhe takimi edhe gjithçka tjetër edhe vendimarrjet më parshme ne jemi absolutisht për pjesën e distancimit dhe bëjmë thirrje vazhdimisht, ofrojmë gjithçka që është e mundur për të kontribuar në këtë drejtim. Pra parandalimi i përgjithshëm, absolutisht. Faleminderit. Faleminderit.